Sot kujtojmë dhe kremtojmë me vendosjen e bustit jetën e një personazhi historik të Greqisë fqinje. Kostandinos Mitsotakis ishte në qendër të vorbullës politikës greke nga fundi luftës dytë botërore dhe deri në fillimin e shekullit 21. Kostandinos i ndoqi shkollën e ligjit të Athinës kundër dëshirës vet. Po siç provoi koha, formimi juridik do ta ndihmonte atë gjithë jetën në betejat epike për mbrojtjen e bindjeve të tij të patundura. Pastaj si militant të lëvizjes kombëtare të Kretës, pastaj si të burgosur në duart e nazistëve dhe si të dënuar me vdekje në pritje të ekzekutimit. Ky imponim tjetër në fatin e tij do ta pajiste liderin e mëvonshëm me guximin e njeriu që pasi ka prekur fundin, nuk i trëmbet më asgjëje kur lufton për të imponuar bindjet e veta të pa negocueshme. Përkatësia politike larg bindjeve komuniste nuk e pengoi deputetin liberal Kostandinos Mitsotakis, që në mbrojtje të vlerave të lirisë dhe demokracisë të mbështeste në vitin 1962 legalizimin e Partisë Komuniste, duke u shkëputur nga orbita e mendësisë përgjithshme mbytëse të asaj periudhe të politikës greke, kur komunistët përsekutoheshin egërsisht për idetë tyre të jashtëligjshme, kur shqiptarët njësoheshin të tërë në mexhelisin publik të vendit fqinj me një pakic fare të vogël, keqbërësish, që bënin lajm në televizion e gazeta, teksa kokulur shumica dërmuese dërmoi heshturazi në punët më të vështira, fjalët e kryebashkiakut të Athinës ishin melhem për krenarin ton të plagosur nga keq trajtimi i figurës shqiptarit në Greqinë e viteve 90. Unë nuk e di nëse kryeministri Kostandinos Mitsotakis po na sheh e po na dëgjon nga atje lart. Më pëlqen të mendoj se edhe dielli që u shfaq është buzëqeshja e tij. Por me ndjesën se mos u zgjata në këtë fjalë ku mundova të përmbledh kuptimin e jetës së një burrshtetasi besnik të bindjeve të veta, i cili jetoi thuajse 100 vjet me gatishmërinë e pagesës së çdo çmimi për të mos i tradhtuar bindjet e tij, po e mbyll duke uruar që Shqipëria e Greqia të kenë më shumë burra e gra të ngjashëm me njeriu në këtë bust.